Kushdo që do të akuzohet nga prokuroria e posaçme, prokuroria e përgjithshme dhe degëdhesa për një vepër penale për të cilën ligji parashikon një dënim jo më të lartë se 15 vite burg, mund të shpëtojë detyrimit me kushtin që të dorëzojë pasuritë e krimit dhe të korrupsionit. Ky është pakti i ri që u ofrohet kryesisht zyrtarëve të përfshirë në praktika korruptive, por edhe njerëzve të krimit dhe drogës, vepra penale për të cilat do të akuzohen, nuk do të dënohen më shumë se 15 vite burg. Marrëveshja parashikohet në projektligjin për disa ndryshime në kodin e procedurës penale. Marrëveshja e cila përmban 8 pika që duhet të pranohet dhe zbatohet nga i pandehuri, nxitë akuzuarit që të bashkëpunojnë me organin e akuzës, duke përfituar ulje dënimi deri në lirim të plot. Një nga 8 pikat parashikon konfiskimin e mjeteve të produkteve të veprës penale, pra të pasurisë dhe parave të pista. Po ashtu, marrëveshja parashikon deklarimin e pohimit të fajësisë nga ana e të pandehurit, pëlqimin me shkrim për masën e shpërblimit të dëmit nga i pandehuri, shumën e shpenzimeve procedurale, përshkrimin e qartë të faktit penal për të cilin akuzohet i pandehuri e të tjerë. Projektligji për disa ndryshime në kodin e procedurës penale parashikon gjithashtu që nga çasti i regjistrimit të emrit të personit që i atribuohet veprës penale deri kur të mos ketë filluar shqyrtimi gjyqësor, prokurori i pandehurit ose përfaqësuesi i tij i posaçëm mund të propozojnë arritjen e një marrëveshje mbi kushtet për pranimin e fajësisë dhe të përcaktimit të dënimit.